Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Economics. Në këtë edicion do të trajtojmë një çështje: zhvillimin dhe sfidat e sektorit të industrisë së drurit, më konkretisht të ndërtimit të shtëpive të parafabrikuara. Në kohët e fundit, ndërtimi këtyre shtëpive dhe eksporti tyre në vendet e Bashkimit Evropian, por edhe në tregjet e tjera, është vazhdimisht në rritje. Shumë kompani janë hapur që ndërtojnë shtëpi të tilla, e ka edhe të tjera të cilat pritin të nisin punën për shkak të kërkesës për këto shtëpi. Për këtë arsye është formuar edhe klasteri prefab, i cili punon ekskluzivisht për këto kompani që merren me ndërtimin e këtyre shtëpive. Në minutat në vazhdim do të trajtojmë numrin e këtyre kompanive, rritjen e eksportit në vitet e fundit, vendet se ku po eksportohen, si dhe sfidat me të cilat ballafaqohet ky sektor. Por do të trajtojmë edhe një çështje: nëse këto shtëpi të parafabrikuara mund të bëhen produktet kryesore me të cilat mund të njihet Kosova në tregjet ndërkombëtare. Kompanitë të cilat merren me vite të tëra në industrinë e drurit kanë filluar që të hapin fabrika për prodhimin e shtëpive të parafabrikuara. Kjo pasi kërkesa është e madhe për eksport për këto shtëpi të Kosovës. Një rast të tillë do ta trajtojmë në minutat në vazhdim për të mësuar detaje se sa është kërkesa, sa pritet të jetë investimi dhe a mund të bëhen këto shtëpi të parafabrikuara të Kosovës, prodhim vendor me të cilat mund të njihet Kosova në tregjet ndërkombëtare. Fillesat e këtij projekti janë në muajin shkurt. Liridona Sopa është përfaqësuesi një fabrike të përpunimit të drurit në Ferizaj, e cila ka të punësuar rreth 130 punëtorë. Ajo thosen nga viti 2005 eksportojnë në tregun e Bashkimit Evropian, por jo vetëm. Pas 6 dekadave të punës në këtë industri, Sopa i tregon se kanë vendosur që të zgjerohen në prodhim në një nën sektor të kësaj industrie, që është prodhimi shtëpive të parafabrikuara. Sipas saj, për pak muaj pritet të funksionalizohet fabrika e re, e cila do të jetë mbi 3000 metra katror, dhe shtëpitë parafabrikuara, të cilat do të prodhohen, do të jenë në masën më të madhe për eksport. Tash është përfundimi, faza e përfundimit të konstruksionit të metalit. Pritet në mënyrë të ardhmes shpejt, do më thonë, brenda 2-3 muajve, të finalizohet edhe kjo hapsirë, e cila ka dikun rreth 3200 metra katror. Makineria veç është gati, e cila është një linje re e prodhimit, do më thonë tërsisht e re, e cila veç po pretë për me u instalu mrena kësaj hapsire, edhe dikun rreth muaj tetor ose nëntor veç pritet të tjetë gjithë shka gati edhe të fillojnë me prodhim. Është teknologjia avansume, do më thonë është rreth modeli ma i ri që edhe e kemi kontraktu. Pse keni marë vendim me hi në ndërtimin e shtëpive të parafabrikume? Vendimi ka qenë, do më thonë, jo i rastësishëm, ka qenë një hulumtim që e kemi bënë ashtë i rreth 2 viteve, hulumtim tregut edhe hulumtim me klientët të cilët i kemi jashtë Kosovës. Edhe në paraqitjet e tona, kur kemi pas, do më thonë, për panajire ndërkomtare në për Evropë, do më thonë, gjithëherë ka qenë pytja a prodhoni shtëpit para fabrikume, masi që veç jeni me një kohë shumë gjatë në përpunim të drurit. Edhe kemi pa, do më thonë, arsyen e cila na ka shty, për me njësi të re. A ka kërkesë të madhe për kontraktim të këtyre shtëpive për eksport? Kërkesa është e madhe dhe pse ende nuk kemi prodhem. E kemi pas një projekt testus me jo shtëpi realisht të parafabrikume, po si model të villave, që e kemi pas të dikun Ferizaj, me një resort. Ka qenë shumë i suksesshëm edhe ka kërkesë të jashtëzakonshme. Edhe në përparaqitje tona, do më thonë ishim në Zagreb, një panajer, atje ka pas, kemi marë feedback, do më thonë shumë, kemi marë oferta, të cilat veç po presjen për me u kontraktu. Sa do tjetë investimi total në këtë fabrik të re dhe sa pritet tjetë punësimi? Investimi kapital për këtë biznes ka qenë dikon rrëth 5 milion, që pritet të investohen ende, do më thonë se ka faza tjera të zhvillimit. Punësimi, sigurisht do të krijohen vende të reja të punës, po me krijimin e vende të rejave të punës na kemi tendencë, domethënë edhe eksportin. Eksporti pritet të rrisë edhe fuqinë punëtore për këtë biznes. Dikun ndoshta rreth 5 ditë për fillim, masi që kemi kapacitet prodhimit edhe kemi ofertat mira që po presin, mendoj që gjithçka do të shkojë. Pra ende para se me fillu prodhimi, ka kërkesa për të nënshkruar kontrata për të eksportuar? Ka, disa në veç e kemi kontraktu, në më thonë janë disa oferta që veç e kemi kontraktu, mirë po janë me afat
grejs periudhë, janë me afat pritjes. Sa është kërkesa, konkretisht? Pra, ne biseduam pak ma herët dhe që ka kërkes deri në 1000 shtëpi që të eksportohen po, të tila. Është një projekt në Afrikë, do më thonë për shtëpit refugjatve. Është një projekt me 1000 shtëpi kërkes, po është me afat, do më thonë, rrëth 6-10 vite për përfundimin e tyre. Mendoj që kapaciteti prodhimit e realizon edhe e përkro atë projekt. Pjesëmarrja në Panajire, ta zëm në Bazel, kur ishim, po. Disa kompani jeni mbledhur bashkë dhe keni ndërtu shtëpinë e Kosovës. Po. Mund të jetë një vazhdimësi e identifikimit Kosovës me të gjitha produktet, po veçanërisht me shtëpinë e Kosovës? Atëherë bashkëpunimi është shumë i mirë, do më thonë, relativ me produkt e tjerë të shtëpive të parafabrikuara. Ai projekt është projekt shumë i rëndësishëm edhe për kompaninë tonë, se aty kemi marrë pjesë, domethënë, jo vetëm shtëpi, po ka pas edhe produkte tjera që e kanë karakterizuar kompaninë tonë, po edhe Kosovën veçanërisht. Mendoj që edhe produktet e tjera e kanë pas një efekt shumë të mirë, se deri tash na kemi marrë pjesë me produkte tjera përveç shtëpive të parafabrikuara. Ka qenë paraqitje shumë e mirë në Bazel, edhe ka pas edhe një efekt shumë të mirë në kontrata edhe në rritjen e eksportit për kompaninë tonë. Duke marrë për bazë industrinë e drurit në tërsi, por edhe këtë pjesën të në sektore, pra ndërtimi i shtëpive dhe parafabrikuara, do duhet shteti, qeveria, institucionet që të keni fokus më të madh të kynën sektor? Mendoj që po, përderisa po ka edhe investime kapitale rreth si kompania jonë që po investan. Mendoj që duhet të jepet një shtytje më e madhe e kësaj fushe për me ngrit edhe nivelin e prodhimit edhe nivelin e cilësisë. Duke parë rritjen e këtij sektori, është formuar edhe klasteri prefab i cili punon ekskluzivisht për këto kompani që merren me ndërtimin e shtëpive të parafabrikuara. Por sa kompani janë në këtë klaster? Sa është numri i përgjithshëm i këtyre kompanive në vend dhe sa të punësuar kanë? Sa milion është eksporti këtyre shtëpive të parafabrikuara dhe ku po eksportohen më së shumti? Cilat janë sfidat e tyre? Për të gjitha këto ju ftoj të ndiqni intervistën me Sutrime Dervishollën nga klasteri prefab. Faton është themeluar në vitin e kaluar, do të thotë në vitin 2023, dhe ka filluar së funksionalizuari me strukturat e saj tek në fillim të këtij viti, 2024. Në klaserin prefab janë antare kompani të profileve të drurit, të metalit, të betonit dhe të elektrikës, por konkretisht vetëm në prefab në ndërtimin e konstruksioneve nga druri, janë rrëth 11 kompani, pjesë të klasterit, por që në Kosovë, numri i këtyre kompanive është më i madhë, ndikur rrëth 30, si pas një statistike që e kemi siguruar në teren. Pra ndaj, besojmë që në vazhdimësi, me qenë se vetëm jemi në muajt e parë të funksionimet, si klaster, do zgjerohemi edhe më tej me antarë të rinë të këti profilit. Cilë është misioni kryesori prefabit? Misioni kryesori i prefabit është që të avokoj mbi këtë industri, tek institucionet publike, tek donatorët dhe tek akademia, sepse akademia për ne është një pjesë vitale e bashkëpunimit tonë, po ashtu është shumë e rëndësishme për ne bashkëpunimi ose të funksionoj si duhet të rekëndshi klaster, qeveri dhe akademi, sepse një farforme interesat dhe promovimi i klasterit bëhet shumë mirë kur në tavolinë jemi tre palët edhe një farforme diskutojmë hapur për, le të themi, për sfidat, por edhe për sukseset, cilat është duke i shënu ky klaster, duke i ditë që jo vetëm Kosovë, por edhe globalisht ka marrë hapë zhvillimi i këti sektorit. Në Kosovë janë disa strategji qeveritare që pjesë përbërës e tyre është edhe industria drurit, por a ka elementi kryesore që përfshihet klasteri pra ndërtimi shtëpive të parafabrikuara konkretisht në këto strategji? Industria drurit është e përfshirë në të gjitha strategjit nacionale, por duke ditur që ne si klaster ose si industri jemi si nën sektor i industrisë drurit, atëherë nuk është që diçka në këto strategji është paraparë specifikisht, ose direkt diçka e ndërlidhur me klaserin ose me industrinë e parafabrikuar. Çka konkretisht, do thotë ne si industri përveç, le të themi, këti progresit që jemi duke e bërë në eksport,
nuk është e mjaftueshme të le të themi të lavdruami vetëm me statistikat e eksportit, duke e ditur që ne si Kosovë po dhe si industri, ashtu si shumica industrive në Kosovë, në farë forme vuajmë për kuadrin profesional në këtë industri, njëjtësh edhe industria parafabrikuar ku ne kemi mungesë të personave të cilët janë të certifikuar dhe të profesionalizuar në certifikimin e produkteve edhe të industrisë në tërsi. Pra ne në këtë rast për të gjetur persona të tillë e kemi shumë të vështirë në Kosovë dhe zakonisht kontraktojmë persona të jashtëm, kryesisht nga vendet e rajonit ku ata janë më përpara në këtë aspekt në kurrikulave arsimore dhe akademike. Gjithashtu një mangësi tjetër ose një sfidë, ndoshta më mirë ta quaj ashtu, është certifikimi i produkteve. Do të thotë ne ende si Kosovë nuk kemi një laborator i cili do ta bënte të mundur certifikimin e produkteve dhe çka ose si veprojnë kompanitë tona, antarët e klasterit, është që këto produkte janë një farë forme të detyruar të dërgojnë në shtetet e tjera, kryesisht në vendet e rajonit, ku çmimi është më i përballueshëm për shkak të distancës gjeografike. Janë në një hori politik bërë se të lidhur me këto sfida, këto dy sfida kryesore që i përmendët që i keni? Janë në një uri, sepse kemi pas rast që t'ingrisim qoftë në takime bilaterale, qoftë edhe në takime shumë palqe, kur kemi pas në takime të grupeve punuse të ndryshme. Por është e ditur, domethënë, si fakt që ashtu si që po sfidohen industri tjera, njëjtë një farë forme ka fatin edhe industria jonë, industria e parafabrikuar, prandaj një intervenim sa më shpejt nga Ministria e Arsimit dhe nga ministritë e tjera përkohëse, në këtë rast edhe nga Ministria e Industrisë, e cila është përgjegjëse për certifikimin e laboratorëve, një farë forme që na bëj të mundur dhe na lehtësoj jetën në këtë rast kompanive të klasterit. Përmendet eksportin duke u fokusuar vetëm te kompanitë që merren me ndërtimin e shtëpive të parafabrikuara. Sa është eksporti këtyre kompanive në Kosovë dhe sa është numri i të punësuarëve që këto kompani pra kanë? Po, numri i eksportit tash për 5 muajt e parë të këtij viti është diku rreth 4.5 milion euro, që është një vlerë shumë e lartë në krahasim me 5 milionin e vitit të 2023, ku ka qenë diku rreth 2.3 milion euro. Pra, gati po thuaj se kemi dyfishim të eksportit, që tregon që ka trend pozitiv, është një industri e pandalshme, edhe që ka një kërkesë të jashtëzakonshme prej shteteve të huaja, drejtuar kompanive të Kosovës, ndërsa sa i përket numrit të punësuarve, do thotë ky numër është diku rreth 7.000 punëtorë, cilët janë aktiv, dhe sigurisht që ky numër do të rritet me vetë faktin që po kemi kërkesë në rritje, kërkesë të shtuar në kërkesat e eksportit. Pra, këto shtëpi të parafabrikuara që prodhohen në Kosovë, po eksportohen gjithanaj. Cilat janë shtetet kryesore që eksportohet më së shumti? Kryesisht janë shtetet gjermanofolse, Gjermani, Austri, Zvicër, mirë po gjithashtu ka edhe kërkesë nga Italia, nga Franca, një pjesë e shteteve bashkuara të Amerikës, nga Kanadaja, tani më një kompanie e Kosovës ka arritur që të lidh marrëveshje bashkëpunimi edhe me shtetin e Islandës, pra një farë forme jemi prezent, po thuaj se edhe jemi duke zgjeruar rjetin, kemi edhe në vendet nordike, që po thuaj se është shumë e vështirë nga një herë të hyet në tregun e tyre, kur dihet që vendet nordike si Suedia, Finlanda, Norvegjia, Danimarka janë shumë të avancuara në këtë drejtim, sidomos në ngrojtjen e mjedisit dhe që promovojnë në vazhdimësi industrinë e parafabrikuar. Po ashtu ka edhe investitorë nga mërkata, nga vendet të ndryshme që kanë ardhur për të investuar në këtë lëmi. Po, ka fatmirësisht dhe gjithashtu po ka në vazhdimësi interesim të tillë nga mërkata. Ne ishim edhe në dy panajire gjatë këtij viti, në panajirin Swissbau në Zvicër dhe në panajirin në Zagreb, po sidomos në Zvicër do thot aty ku kemi një mërgat më aktive dhe më të madhe në numër. Aty kishte edhe interesim për bashkëpunime të reja
me kompanitë e Kosovës, po është edhe ky fakt që... Nga cilat shtete po vinë këta investitorë, pra të mërgatës kryesisht? Kryesisht Gjermanofore prap janë, Zvicër, Gjermani janë më aktiv, më të interesuar që të bashkëpunojnë me kompanitë kosovare në industrinë parafabrikuar. Por ka edhe nga Amerika, nga Shtetet e Bashkuara? Ka edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një numër shumë më i vogël në krahasim me këto shtete të tjera, ndoshta për shkak të, le të themi, afërsisë gjeografike, po edhe për shkak një numri më të madh dhe më aktiv në skenën e biznesit që i kemi në Gjermani dhe Zvicër, po ka edhe interesim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtëpia e Kosovës nga panajiri në Zvicër, në Gjermani, në Zagreb, pra ka udhëtuar duke u ekspozuar para mira vizitorëve në këto panajire. A është shtëpia e Kosovës ose a mund të bëhet një identifikim i Kosovës në aspektin e eksporteve, pra që të njëjtë Kosova në vendet të ndryshme me shtëpinë e Kosovës, me shtëpinë të parafabrikuar. Definitivisht aty edhe ka qenë qëllimi i klasterit, që në këtë rast unë du të falenderoj projektin e USAID Compete, i cili i ka ndihmu klasterin dhe kompanit që ta bëjnë një ndërtim të tillë. Është, le të themi, ndërsa ndërtimi ose produkti i parë i Kosovës që bën nga një numër i madh i kompanive, rreth 15 kompani kanë investuar përpjekjet e tyre për ta formësuar, për ta ndërtuar këtë produkt, shtëpia e Kosovës, e cila ka pas një sukses shumë të madh në panajirin Swissvau, sidomos në Swissvau, por edhe në Zagreb. Tani një sukses të tillë po e presim edhe në Selanik, ku do të marrim pjesë në panajir në muajin shtator. Dhe po, ne përveç që tani më mund të them që është bërë një imazh identifikues i Kosovës për këtë industri në skenën globale. Gjithashtu posynojmë që kjo shtëpi një farforme të marrë edhe vendin e saj të merituar, pasi të i përfundojmë gjitha këto panajire gjatë këtij viti, që kjo shtëpi të mbetet edhe si zyre përfaqësuese e klasterit prefab, ku qëllimi jonë është që me territor do thotë të jemi të lokalizuar afër aeroportit të Prishtinës, jo rastësisht, për shkak të fluksit të madh që ka të vizitorëve, të qytetarëve, të diasporës, investitorëve, dhe një farforme që të jetë ndalesa e parë e personave në shtëpinë e Kosovës. Jemi në komunikim me qeverinë e Kosovës që të na ndihmoj në këtë aspekt. Pra duhet ndihma e tyre që të vendoset shtëpia e Kosovës, e cila ka udhëtuar nëpër tërë ato shtete, që të vendoset në afër aeroportit. Absolutisht, është një bashkëpunim që na nevojitet, një përkruaj që na nevojitet në këtë rast direkt nga zyra e kryeministrit, në raport me autoritetet e aeroportit, por gjithashtu do të shikojmë edhe mundësitë tjera, nëse kjo vetëm nuk funksionon, është një opsion edhe tjetër që të flasim me komunën e Prishtinës, që të shohim diku rreth komunës së Prishtinës të sigurojmë një lokacion, sepse do të ishte një farforme ndoshta e padrejt ndaj produktit që është ekspozuar në vende të ndryshme, ndaj investitorëve të ndryshëm, sepse në Swissvau është ndërtimi më, është në fakt panajiri më i madh në Evropë dhe ka pas pothuajse nga të gjitha shtetet e botës vizitor kanë parë një produkt të tillë dhe do të ishte një farforme e padrejtë që kësaj mos t'i jepë i vendi merituar kur të kthehet nga panajiri në Selanik pas muajit shtator. Po ashtu është edhe një çështje në Prishtinë, pra do të mbahen lojrat mesdhetore 2030 nëse nuk gabej. Po. Në ndërkohë si janë mundësitë që këto kompani që ndërtojnë shtëpi të parafabrikuara të bëjnë pjesë e projektit të lojrave mesdhetore që në mënyrë të kontribuojnë, por edhe të angazhohen si kompani vendore në punët që duhen të bëhen sa i përket lojrave mesdhetore. Po, këtu besoj ne kemi bërë faktikisht një kërkesë të tillë së paku, do të thotë, kemi thënë në takime të ndryshme që ne si klaster jemi shumë të interesuar dhe të gatshëm që të kontribuojmë në këtë drejtim. Sigurisht që këtu duhet një bashkëpunim i ngushtë mes qeverisë, komunës së Prishtinës, asociacionit të komunave, që një farforme ta shtyjmë këtë ide përpara, sepse nuk e di kush në Kosovë më mirë se sa kompanitë e klasterit do të kontribuonin në këtë aspekt, duke e ditur që pastaj gjithë ajo infrastrukturë pas përfundimit të lojrave olimpike nuk do të jetë më ekzistente dhe është shumë më mirë kur ka, le të themi, ndërtim të tillë të parafabrikuar dhe modular që do të shmontohej pastaj ajo pjesë me shumë lehtësi dhe do të bartej diku tjetër për ndërtime të tjera.
Zonja Dervisholli, para fillimit të intervistës, e diskutuam dhe më tregove që shumë kompani të klaserit e kanë të zënë prodhimin deri në 2027. Pra ka shumë interesim për shtëpi të Kosovës, shtëpi të parafabrikuara. Tregon që kjo është një premisë që do të ketë një zhvillim edhe më të madh të këtij sektori dhe një kërkesë edhe më të madhe për të ndërtuar shtëpi të tilla? Po, absolutisht. Ka kompani në Kosovë që tashmë kanë rezervuar gjitha terminat e tyre për ndërtim të shtëpive të parafabrikuara deri në vitin 2027. Ka edhe kompani të tjera cilat janë në themelim e si për të filluar me prodhim për herë të parë për ndërtimet e parafabrikuara. Edhe kjo tregon që kjo industri është duke u zhvilluar me hapa të shpejtë. Sa që do thotë do të jetë pikpyetje nëse do të kemi kohë, do të themi të presim të bëhen politika publike adekuate për këtë sektor. Prandaj një intervenim ose një reagim sa më shpejt i shtetit në këtë drejtim për të rregulluar edhe më tej këtë sektor nga ana e legjislacionit dhe sidomos nga ana e përgatitjes së kuadrove profesionale që të përgjigjen kërkesave të tregut, do të na ndihmonte shumë si industri që të jemi në hap me trendet globale. Njëra ndër sfidat më të mëdha në këtë sektor është përgatitja studentëve dhe punëtorëve për tregun e punës. Si rrjedhoi, kërkesa më e madhe e afarisëve është të investohet në këtë drejtim. E për këtë çështje është krijuar një program ekzekutiv për dizajn interjer dhe inovacion të produkteve nga një konsorcium me një kolegji vendor, Universitetit të Bolonis dhe një akademie të industrisë së drurit. Kjo është një produkt i unit që kena bën prej një specializimit. Leutrin Buzhala është student në vitin e tretë në drejtimin e arkitekturës në një kolegj privat. Ai ishte pjesëmarrës në një program ekzekutiv për dizajn interjer dhe inovacion të produkteve të krijuar nga një konsorcium me një kolegji vendor, Universitetit të Bolonis dhe një akademie të industrisë së drurit. Ky punim është bërë nga 13 studentët të cilët diplomuan para pak kohësh pasi përfunduan me sukses këtë program. Unë jam në drejtimin e arkitekturës, eksterior dhe interjer të bashkë shkollës. Ky ka qenë një shumë kohë e mirë me to. Ka pasionuar dhe për më shumë e vazhduar përveç kësajna. Ka vazhduar shumë mirë me kolegës dhe me të gjithë stafin, si me programin, si me profesora, si me kolegë, u konë perfekt zëzhen. Më ka pëlqy shumë. Qëllimi i trajnimit tonë ka qenë që me perfekcionu këtë punën tonë, apo kuptojmë, që ne mos me mbet kujna kom, për me vazhdu diçka ma shumë me kriju një dizajn të ri, një produkt të ri, që me pos diçka në tardhën, për ma sakt. Kjo ka qenë shumë se një mirë për neve, jena specializu si ma shumë, kena mësu ma shumë, kena mësu që me përdor droni, jo me që dam ose diçka tjetë, kena mësu që me përdor në maksimum. Si pas Krishnik Shehut, ky program ka zgjatur 16 javë, i ndarë në teori dhe praktik, si dhe ka për qëllim të përgjigjet kërkesave të sektorit të industrisë së drurit në fushën e dizajnit të brendshëm. Sot diplomon gjenerata e parë e një programi ekzekutiv për interior design dhe produkte inovative, që është një program që është kriju nga konsorciumi ndërmjet AAB-s, Universitetit Bolonjës edhe ne si Shehu Akademi. Sot ndihem të lumtur se 13 kandidatët apo 13 studentë sot diplomojnë në këtë program ekzekutiv ku është në fushën e interior designit në përpunimin e drurit kryesisht. Sektori i përpunimit drurit ka pas një zhvillim të hapshëm, edhe për këtë arsye dekadën e fundit është bërë një investim jashtëzakonisht i madh në aspektin e teknologjisë, hapësira prodhuese, por për të shtin funksion këtu dyja, edhe teknologjinë edhe hapësirat prodhuese, duhet një fuqi punëtore e kualifikuar, edhe për këtë arsye ne kemi kriju, lider ka qenë Universiteti AAB, na ka bu bashkë që ta krijojmë një kurikul, një program simor për interior design dhe produkte inovative për sektorin e drurit në veçanti. Ky është grupi i parë, vetëm është pilotimi prej 13 kandidatëve, ku zbashku kanë qenë 8 javë pjesa teorike dhe 8 javë pjesa praktike, ku është nda në mes praktikës edhe teorisë, ku kandidatët kanë fitu shkallësi dhe aftësi si teorike edhe softverike, ashtu edhe praktike, ku shihet edhe produkti mbrapa që e kanë prodhu vetë këta student për këtë gjatë këti rrugëtimi apo gjatë këti trajnimi. A do të vazhdoj kjo program? Ky besoj që jemi të bindun që do të vazhdoj dhe do të rritë dhe do të pasurohet në
ditët dhe vitet në vazhdim. Konkursi është i hapur për të gjithë studentët, si të universitetet të tjera private, si publike, dhe më thonë është i hapur konkursin. Në qendër të kurikulis së këtij programi ka qenë arti dhe shkenca e përpunimit të drurit, një sektor kyç në ekonominë e Kosovës, që ofron mundësi të mëdha për ngritje zhvillim profesional dhe punësim. Duke njohur kërkesën në rritje për profesionistë të aftë në këtë fushë, programi u hartua në mënyrë strategjike për të pasuruar studentët jo vetëm me njohuri teorike, por edhe me aftësi praktike thelbësore për sukses në industri. Për më tepër, praktikat e ofruara përmes këtij programi kanë pasuruar perspektivat e studentëve dhe kanë nxitur kompetencat në përgjithësi. Kjo iniciativë është bërë mundur përmes mbështetjes së USAID Kosovo Compete Activity, i cili ka luajtur një rol të çmuar në lehtësimin e kësaj përpjekjeje bashkëpunuese. Përkushtimi i tyre për përmirësimin e situatës ekonomike të Kosovës përmes arsimit dhe inovacionit ka qenë tetë i rëndësishëm në realizimin e qëllimeve të këtij programi. Kjo industri ka shënuar një rritje të konsiderueshme dekadën e fundit, duke rrit potencialin për zhvillim të vazhdueshëm, zhërim të eksportit dhe rritje të punësimit. Një rritje e tillë ka kriju nevojën për një fuqi punëtore të kualifikuar dhe të përgatitur për tregun e punës. Për pas kërkesës për punëtor teknik, zhvillimi dhe sofistikimi bizneseve të drunit kanë pru kërkesë për punëtor të niveleve më të larta, veçanarisht në menaxhim dhe krijimin e inovacioneve dhe produkteve të reja të drurit. Duke marrë parasysh këtë zhvillim të industrisë dhe kufizimet e sistemit aktual arsimor, për të ofruar programe trajnimi që i përgjigjen këtyre nevojave, projekti USAID Kosovo Compete ka mbështetur këtë program edukimi, i cili ka mundësuar kandidatëve të interesuar, studentëve dhe profesionistëve të rrisin aftësitë e tyre akademike dhe praktike. Shikues të nderuar, kjo ishte tëra për këtë emision. Faleminderit shumë që na ndoqët. Deri të martën e ardhshme, mirëmbështje.